Juliana Hoxha, drejtore e Partnerëve Shqipëri për Ndryshim dhe Zhvillim. Partnerët Shqipëri është një fondacion lokal I krijuar në vitin 2001, pjesë e një rrjeti botëror në 19 vende të botës. Në Shqipëri partnerët janë të fokusuar në mbështetjen e shoqërisë civile, sipërmarrjen dhe inovacionin social, promovimin e sektorit filantropik në vend dhe katërta që ka të bëjë me qeverisjen transparente. Në këto 20 vite, një ndër platformat që Partnerët Shqipëri ka sjellë në këtë drejtim ka qenë çmimi I filantropisë. Si pjesë të cilit evidentohen individët, por dhe bizneset të cilat janë aktiv në drejtim të mbështetjes së grupeve në nevojë, por edhe proceseve zhvillimore në vend. Një nga çmimet e akorduara nga ana jonë ka qenë për BALFIN Group, me propozimet të cilat kanë ardhur kryesisht nga organizata dhe grupe që merren me të drejtat e fëmijëve dhe shërbime për fëmijët në nevojë. Ajo çka do thoja ka shënuar edhe përfshirjen më të rëndësishme për ne në këtë drejtim me BALFIN Group ka qenë konkursi I ideve të gjelbërta, I cili është një ndër programet më të vjetra të Partnerëve Shqipëri, si pjesë e të cilit neve mbështesim 5 startupe ku BALFIN Group është bërë pjesë e grupit të investitorëve të këtyre startupeve. Tërheqja e bizneseve të formalizuara në këtë proces është e rëndësishme edhe për të rritur pak vizibilitetin dhe kredibilitetin e këtyre startupeve. Një ndër aktivitetet e reja është rrath dhurues, pjesë e një eventi global që ndodh në rreth 40 vende të botës, që në qendër të vëmendjes ka dhurimin nga individ, biznese, për çështje të ndryshme sociale. BALFIN Group ka qenë një ndër dhuruesit më të mëdhenj. Mbas kaq vitesh partneritet me BALFIN Group, neve mbetemi shpresë plot që jo vetëm ky bashkëpunim do të vazhdojë dhe do të forcohet, por do të shërbejë edhe si një model edukues dhe për aktorë të tjerë në treg, por edhe të ushtrimit të aktivitetit privat me një përgjegjshmëri të lartë sociale.